është konkretizimi ose dëshmia e gjallë se si gjitha ato që ne kemi thënë dhe themi se si bëhen gjërat në shtet i ke të dokumentuar aty. Pra, si funksionon shteti? Thot Mona, ja se do shkoj në rok dërë të ndakoj filanin. Vjen e i filani, ja se e lam nesër me mondin këtë orë. Shkon të takohet me mondin, mondi është ministri ndërkohë. Ja se fola me mondin, do e heqi mondi ekskluzivitetin e kësaj. Ja? Do më thonë... Pasta e hoqi mondin. E hoqi mondin. Ja se besoj e kemi të mbyllur këtë jashtë. Kjo është e vërtet fakt. Pra për t'i bërë një skanër shtetit shqiptar në këto 30 sa vite, kështu ka funksionuar dhe vazhdon të funksionoj. Pra, në qofë se duan shqiptarët një dëshmi të gjallë, se... Ti po thua, ta botojmë si dosje. Pa tjetër, ta botojmë si libër, ta kërë si funksionoj shtetit shqiptar. Është manual, që ne, kur i themi këto gjëra ndaj politikanëve, politikanët na hidhen fytë. Na thonë, je i shitur të Rama, të Basha, të Berisha, si tjetë vasi? Si tjetë pala për balë, po. Në momentin që lexohet kjo dosje, që sheti se Simona për 4 ditë i thotë shatkut kushuririt është e mbyllur me brënda kësa jave, besoj është e mbyllur, se do vonohet që kjo procedura ligjore se janë këto afata që duhet bënë me demek ankimimet e më theta, dhe ndodha shu si shtotë Mona. Po, dhe e dosja tjetër e krimit, më falë, e krimit, nuk e di si quhet, që është Vismartina e këta me radhë, edhe ajo duhet publikuar të shohë populli se si, po. Se si, dikuj që janë mbaruar lekët, një vrasin me pages, merë Vismartina në telefon e i thotë, më gjej punë se më janë mbaruar lekët, më gjej një punë të vras dike, se më janë mbaruar lekët. Pra, kjo është sistemi që kanë ngritë to njerëz, to që përshkojnë burgë, sistemi që kanë ngritë këta, dhe kemi prej këtyre, të gjithë këta. Tani, o nga ignoranca, o nga, nuk e di se që ndodhë me shqiptarët. Aroganca, vetëbesimi? Nuk e di. Mos është dhe nojnë që, nuk e di qëfar ndodhë. Kujtojnë e shpreja e Aksef Plumit që thotë, jemi i vënd ka që i vogër dhe prodhojmë ka i shumë rrugeqërë, dhe kjo është e frikshme, se këtu së është vetë politikani problem. Këtu është problem susi, këtu është problem mjekë, këtu është problem prokurorë, këtu është problem gjukaci. U kemi dhenë, këj popull, këj popull. Këtu problem dhe avokati, këtu është avokati problem. U ka dhenë, edhe gazetari është problem. Jemi kriminalizuar si shëgjëri. Edhe gazetari këtu, jemi kalbur. Ja ta them edhe me hapur, edhe gazetari të thonë është inkriminuar. Endri është e çuditshme, ke gazetar, pjesë e mirë, me emra të rëndësishme, janë të inkriminuar, çatë të ku diun pastaj, çatë themi. Dhe kjo na bën te Aksef Plumi që thotë, një vend kaq i vogël që prodhon kaq shumë rrugaçër. Ndoshta është dhe kjo fatkesia jonë. Barfria. Për ta mbyllur. Se u përqendruam shumë te nuk e di, i rikthehemi prapë kësaj mete.